Vlerat që dur si mbartë si qytet antik dhe portual, bëjnë që shpresat për turizëm të qëndrueshëm të rritet nga viti në vit. Në nisje të këti sezoni turistik, operatorët kanë filluar nga puna për të pasur gjithçka gati për të pritur pushuesit e parë. Vitet e fundit, operatorët po përballen me rënjen e ndjeshme të euros dhe rritje të çmimeve të thuajse të gjitha produkteve, por me gjithë këto sfida, sipas Eduard Xhepa, kryetari Shoqatës së Turizmit të Durrës, nuk ka rritje të konsiderueshme çmimesh për sa i përket paketave turistike. Me thënë të drejtën, ky është një moment shumë i sforcuar nga ana jonë, sepse ne nuk duam kur që të rrisim çmimet, ne duam gjithmonë të jemi konkurues në rajon, por kursi i euros, me thënë të drejtën, ka bërë një shtrëngesë në pjesën e çmimeve, sepse nuk është pak, po është gati 20% humbje thjesht nga kursi i euros. Por normalisht edhe çmimet që ne furnizimet që ne marrim gjithmonë çdo vit kanë 1% rritje. Kështu që në një farë mënyre ka 1% rritje shumë të vogël që është gati e pandjeshme për paketa turistike dhe për mundësitë që ofron Shqipëria. Xhepa thotë se Shqipëria dhe veçanërisht Durrësi po bëhet çdo sezon turistik konkurues në rajon. Themi që jemi konkurues në rajon, qoftë me cilësi, qoftë me çmim. Dhe territori gjeografik që ne kemi dhe mundësitë që ne kemi, unë jam shumë i sigurt që ne do vazhdojmë të jemi gjithmonë destinacion turistik, sepse Shqipëria është një vend ku të ofron shumë mundësi, ka një larmi dhe një shumë llojshmëri të strukturave turistike detare, të strukturave turistike malore, të kodrinore, bujtina të ndryshme, agroturizme dhe, si më thonë, ajo që i ven vullën çdo gjëje këtu përveç klimës dhe territorit gjeografik, është dhe prodhimi vendas të cilin ne kemi të mrekullueshëm dhe kërkesa jon është gjithmonë që duhet me i kushtu shumë vëmendje dhe shumë rëndësi prodhimit vendas, sepse ajo është një nga arsyet kryesore që një turist ka dëshirë të vinë në Shqipëri. Kjo ka bërë sipas tij që interesi për të vizituar qytetin nga pushuesit elitar të rritet. Turistët e këtij sezoni dhe të sezoneve të kaluara kryesisht janë turistë që vinë të organizuar me paketa të mbyllura. Por ka shumë dhe po shtohet akoma më shumë numri i turistëve elitar, të cilët vinë në grupe të vogla, individuale, familjare, të cilët duhet të eksplorojnë dhe kanë shumë dëshirë të eksplorojnë Shqipërinë, sepse Shqipëria është një vend ndryshe nga Europa dhe gjithë europianët kanë shumë dëshirë të shikojnë një vend si Shqipëria, ku ofron shumë brenda një sipërfaqe të vogël, shumë gjëra të ndryshme. Nga ana tjetër, duke ju referuar çështjeve që kërkojnë zgjidhje, Xhepa tha se ajo që duhet bërë edhe më mirë është papastërtia dhe zgjidhja e problematikave si parkimi, sinjalistika e të tjera. Pastërtia është e para. Dhe ajo që ne shikojmë është që duhet patjetër të shtohet numri i sinjalistikave dhe informacionit turistik dhe duhet patjetër të merren masa urgjente për të sistemuar trafikun, parkimet dhe të gjithë gjërat ku dhe policia rendit dhe policia bashkiake, të cilët po punojnë dhe është për t'i falendëruar për punën që bëjnë në atë sezon vere, po duhet të jenë shumë të rrept në pjesën e parkimeve dhe të përcaktimit, të qarkullimit, të rrugëve me sensin unik, të gjithë gjërave që trafiku të mos jetë problematik. Durrësi mi priti gjatë sezonit të kaluar më shumë se 1 milion vizitorë dhe parashikimet janë që ky vit ta tejkaloj shifrën e një viti më parë.